Mbushja e dy hoteleve të parë me kapacitet të plot ka vënë lëvizje drejtorinë vendore të policisë të Korçës për të gjetur një hotel tjetër në periferi të qytetit për të akomoduar shtetasit shqiptar që do t'i nështrohen karantinimit. Është hapur kështu hoteli COVID-3, ku kanë filluar të hyjnë shtetasit e parë në izolim. Në total, gjatë ditëve të fundit janë rreth 85 shtetas, të cilët kanë hyrë në tokën tonë pas kthimit nga Greqia dhe janë të karantinuar në hotelet e qytetit nën suvrimin e forcave të rendit dhe ushtrisë. Nëse do të vijojnë kthimet e emigrantëve, drejtoria vendore e policisë po përgatitet për të kontaktuar hotele të tjera, sipas nevojshmërisë që do të paraqitet për karantinimin e emigrantëve. Shtetasit shqiptar janë duke u përballur edhe me vështirësi financiare për të përballuar situatën dhe akomodimin në hotel. Ndërkaq, vetëm 37 shtetasve po u paguajnë shpenzimet e karantinimit nga Këshilli i Diasporës.